Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhelle shanuhu e ka urdhëru Jahjan të birën e Zekerias, të dytë pejgamber, babë birë, me pesë fjalë, do të thotë me pesë urdhra, që të punoj me ato fjalë dhe të urdhëroj popullin e vet, Beni Israil, me punu me ato fjalë. Po shiqoni radhitjen e fjalëve, së pari çka po thotë, që vetë të punoj, para se me urdhru popullin e vetë, vetë duhet të punoj, vetë duhet të zbatoj ato urdhra, ti praktikoj, e tek pastaj me urdhru të tjerë. Çka në kuptojmë se vllazën, edhe neve ne japim mësim të madh. Ai i cili thret edhe miret me davet në këtë fe, a të gjithë jemi të obliguar me u marrë me davet në këtë fe, me u tregu, me u spjegu islamin gjithve, ku të mërim, me aq sa dim. Mirë po, ai i cili thret nuk ka bereqet në atirit vetë, nuk ka me pas rezultatet mira, nuk ka me pas knaqësinë Allahut azze ve xhel, nëse tjerë i urdhron diçka e vetë nuk e punon, nëse tjerë i undalon diçka e vetë e punon. Zotin dhe Allahu thot në Kur'an, ja i ju e ledhine amenu, lima të kulu ma la të falun, kebure maktan inda Allahen të kulu ma la të falun. O ju besimtar, pse e thuani atë qka nuk e punoni, pse udhroni tjerë atë qka nuk e punoni, nuk e zbatoni, është e urrejtur, është e shumëtuar tek Allahu me thënë diçka qka nuk e punoni. Lidhe me këta jetë, një prej djetarëve të mdhej në Islam, Imam Gazaliu, Rahmetullah Alej, a i kuptot njeriu, diçka lexon, disa herë mirë po ndodhë vetëm një herë, mundodhë pas 10-20 herëve cilat i ka lexu, do njerë e ka, ka pos qasi ma specifike dhe ma e ka prek edhe ma shumë e kupton. Edhe i ka dit këtë ajet, mirë po njerë pas herësh kër i ka lexu këtë ajet, aq është friksu, sa që i ka ndërpre ligjëratat e veta në gjami, sepse është friku, thot, po frikom se i urdhroj popullën diçka, a vetë nuk e punoj, po frikom se i undaloj diçka, a vetë e punoj. E kush i ka ndëgju ligjëratat e tina, vlazë? Atër nuk ka pas kështu me mikrofona, por me undëgju edhe ma largë. Atëher ka përcjell dikush ma largë, i ka përcjell grupi tjetër, e i dyti grupi tret, e i treti grupi katër dhe shumë e radhë. E kur ka marrë ligjëratat e veta, Imam Gazaliu, është dashë 70 përcjellsa me i përcjell fjalët e tina, atë shumë njerëzit kanë marrë pjesë, kanë prezentu në ligjëratën e ti. E ky, një djetar i këtil, 6 muaj, i kanë delu vetë vetës duke u frigu se valë, mos po them diçka që ka vetë nuk e punoj. Kur e ka lexu këtë ajet cilën e citu ma parë. Kjo ka qenë praktike çdo pejgamberi. Çdo pejgamber mas pari vetë e ka punu diçka, ndonjë punë me cilën ka urdhëruar Allahu, tek pastaj i ka urdhëruar popullin e vet. Pra kështu ka ndodhur edhe me Jahjan alayhi salam. Në fillim po thotë Allahu e ka urdhëruar Jahjan me 5 fjalë që vetë ti punoj ato, ti zbatoj, tek pastaj me urdhëruar edhe popullin e vet. Beni Israili. Dhe vazhdon hadithi wa innahu kada an yubti'a biha. A i sikur se me nguru pak, e vanoj, e ka zvaru këtë qështje, dherësa Isa a.s. i ka thënë, inna Allah e mere ke bihams kelimatin, li ta amele biha, o ta amele bëni Israel, en ta amelu biha, fa imma en ta amurehum, wa imma en amurehum. Thotë Allah të ka urdru me 5 fjallë, që vetë ti punojsh, ti zbatojsh ato fjallë, edhe ta urdrosh popullin tëndë, ose i urdron ti, ose une po i urdroj. Pra nuk ka ko për zvaritje, duhesh me njerë me zbatu këtë urdhër të Allahut. Pastaj ju ka përgjith Jahjaj a.s. Ahsha in se bakteni biha, en juhse fe bi e u adhebe, fe gjeme anase fi mezhidi fi bejti l-Makdes. Thot frigohem se në qovë se këtë urdhër, me këtë urdhër mu më ka obligu Allahut, në qovë se ti e zbatun këtë urdhër në vendimin, frigohem se do të sharoj në tokë, do të mgëlti toka, ose do të dënohme një dënim të ashpër. Edhe i kaftu popullën e vetë në shtëpinë e bekuar, në Mesjidi Aksa, edhe janë të bu një grumbull i madhë, edhe ka dojnë një kursi, dhe së është pra është të mbush gjamia, ka dojnë një kursi, edhe ju ka thonë popullit vetë. Inna Allah e mere një bihams kelimatin, edhe ka vazhdu si në fillim që ka thamë, me të vërtet Allah më ka urdru me 5 fjallë, që t'i punoj unë ato, t'i zbatoj ato urdra, edhe juve t'i urdroj me i punu ato urdra. E para qka është, e u le hunne,
en ja'budullah wa la tushriku bihi shay'a. Udhri par, s'ka ka qenë esenca dhe çdo pejgamberi, s'ka ka qenë edhe puna filestare çdo pejgamberi, prej Nuhit alayhis salam si pejgamberi i parë deri te i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fjala e parë, udhri i parë me cilën e kanë thirr popullin e vet, me adhuru vetëm në Allah, vetëm krijuesin ton, gjithfuqishmin, gjithdijshmin, i cili është pat meta, edhe me u largu prej çdo shirku, me u largu prej çdo gjaje për me i përshkru ortak shok Allahut Azze ve Gjell. Edhe ka marë shambull, po do në me ju spegu tash me shambull se qkafit i përnjan aji cili bën shirk Allahut. Edhe thot, wa inne methele men eshe ke billahi, ke metheli regjulin, ishtera abden min khalis i malihi bi dhehebin e u varakin, dhe kal, hadhihi dari wa hadha ameli. I përngjan si kur njeriut, zotri i cili me të hollat pasrta të ti, në cilin të holl e ka fitu qoft are, qoft të holla, ka fitu me njës, me halal, edhe është dal me ble një shërptor, edhe kur e mërë atë shërptor, edhe i të shërptorit të ti, ja, kjo është lokal im, kjo është dyqan im, kjo është pruna ime, edhe punëm. Edhe në fund, kur të punojsh, wa eddi i leje, fa amel, wa eddi i leje, kur të punojsh pazarin, qka bon punëtori me pazar, mbramje fund, duhet me adhon pronarit, zotriut vetë duhet me adhon atë pazar. Mirë po kjo qka bon, fe kene ja amelu, wa ju eddi ila gajri se jidihi. Mirë po kjo atë pazar, shkon të i vetë të tërë kujna, jo pronarit, jo zotriut vetë, jo pronarit malit vetë, unë e ty po të kom angazhu, po të paguj. Këtë malë, s'ka e shetë, fitimin, pazarin fund mumaja. Unë e ty të hape robën. Mirë po ja, kënë shkon, të jetër kujtja ja, atë pazar. Edhe thotë pejgan sa slamë, të ejukum, jërda en jekune abduhu ke dhali, kush për jush është i knaqër që me pas një kësoj argati, një kësoj punëtori, një kësoj shërptori, a është i knaqër një riu, i cili i thot punëtorit vetë puno edhe fund ma e pazarin mu, e a i shkon të tërkujtë e pazarin, a është i knaqën ma të punëtor? Nuk është i knaqën. Shtu pra edhe Allahu nuk është i knaqën, i cili nga ka kriju, i cili nga furnizon, i cili nga posedon, i cili nga kontrolon, e pasaj me shku mi bu i badet të tërkujna. I gjonë sigur a i cili shkon pazarin e jep të tërkujna e jo zotriut vetë. Edhe na me shku mi bu i badet të tërkuj posallot, i përnjohem sigur ati shërptorit. Fjale e dytë, ose urdri i dytë, wa inna Allah e emerekum bis salat, fe idha salletum, fe la tel tefitu, fe inna Allah e jensib vajhehu li vajhi abdihi fi salat, ma lem jel tefit. Urdri i dytë, namazi, mener pas besimit, pas shahadetit, vjen obligimi i namazit, ka është shtylla e fes. Edhe, thot pejgamberi a.s. Kur të hynë në namaz, koncentroni në namaz, mos lëvizni majtas djaltas, mos këshyni majtas djaltas, sepse Allah e afron ftyrën e vetë në ftyrë të namazliut, ajë cilë është në namaz, deri sa nuk të lëvizaj. Pra duhet të dim vlazën, se kur të hynë në namaz, jem duke bisedu me Allahun. Thotë në një tjetër hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadith kutsi, e ka nda Allah Fatihan, Elhamin, në dy pjesë, mes Allah edhe mes robit të ti. Kur themi ne në elhamdën, brana në namaz, elhamdulillahi rabbil alemin, Allah ju thot me laqeve cilat i ka afer, mukarrebin, ma tafer, ato me laqe cilat jonë madhështore, cilat e bojnë, e mbajnë arshin, madhësia cilave vetëm prej kësaj pjesët të veshit, tulit të veshit, dirë në krahëror, është sa 700 vjetë me edhë, aqë me laqe madhështore janë, Allah lavdrot me këtë rob të kretu me lasja thot më falemderoj robi im edhe kështu vazhdon elhami. Pra duhet me dit në vlazën kjo hadith me nashtu koncentrimin kur t'jemi në namaz, kështu e arrim rezultatin dhe qëllimin e namazit, kështu arrim deri tek hadithi ku Allahu thot inne salatet enha anil fahshai wal munkar, me të vërtet namaz ju argon prej punët të shumtuara edhe prej punëve të këqij.
Nëse falim namaz nuk largohemi, nuk largohemi prej punëve të këqija dhe të shëmtuar, atëherë ta dim vëllezër se nuk jemi duke kryer namazin si duhet. Kur të dim këtë hadith se Allahu na ndëgjon edhe mburret me ne kur të këndojmë elhamin, atëherë duhet ky hadith me nashtu koncentrimin hala më tepër. Pastaj vjen urdhri i tretë. O amarakum bisiyam, s'ka jemi inshallah në këtë muaj dhe ju ka urdhru me agjerim. Pra, ky hadith na bën me dije se e sigurisht edhe ajeti, cili thotë o ju besimtarin e të urdhruar me agjerim, sigurisht e kanë qenë të urdhruar umetet e kaluara. Pra, çdo, edhe kjo janë ngritë vlerën e agjerimit, se çdo umet ka qenë i obliguar me agjeru ditë të caktuara. Mund ndodhë jo si kur ne një muj, mirë po kryesisht me këtë ibadet kanë qenë të obliguar me agjeru ditë të caktuar ose mujën e caktuar. Edhe vazhdo në këtë hadith, fa inne methele dhalike, ke methele regjulin, fi ishabetin, me ahu surretun, fiha miskun, fe kullehum ju o gjebu, ve ju o gjebu hu rejhuha, ve inne rejha saime, atja bu inda Allah min rejhin misk. Këj për një gjallë si kur ati cili ka një grup, shok, si të jam për e thi, edhe këj me vete e ka një shport, me aroma, me misk, edhe ju shpërndan gjithve, edhe gjithë knaqe me këtë aromë të ti. Kështu pra thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të ka thonë këtë edhe Jahjaja alajhi wasallam, goja e agjëruesit ka aromë më të mirë, më të dashur tek Allahu, se sa aroma e miskut. Dihet se aroma më e mirë që ekziston është aroma e miskut. Këto pika po i kalojmë kalim se insha Allah, e do të ndalemi të një pikë e cila vjen më vonë, çka po na merë mendje neve se është shumë vendimtare edhe e cila shumë na nevojitet neve. Pastaj vjen urdhri i katërt, u amerekum bi sadaka, ju ka urdhru me lëmosh, me sadaka. Fa inne methele dhalike, ke methele regjulin, eserehu li aduvu, fa oteku bi jedehu ila unukihi, me kaddemehu li jadribehu unukahu, fa kalë, ene evdihi minkum bil kali wal kethir, fe feda nefsehu minhum. I përgjallë si kur ati cilin e kanë zonë ropë armisht e ti, ja kanë lidhë dulë për qafe dhe e kanë qitë qafën për me apre kokën, edhe këtë thot, am lejot, une me shpaguve dë vetën, ju japi krejtë pasurin të vogële dhe të madhen që ka komë, gjithë pasurin time, për me shpëtu kokën. Edhe ata kanë pranu kjo i ka pagu atë shumë, do të të krejt pasurin e vetë për me shpëtu jetën e vetë. Kështu ndodhë edhe ai cili jep lëmosh, e shpëton, e mbron vetë vetën prej zjarit gjehenemit vllazër. Edhe kjo na shtyn për me dhonë sa ma shumë si pas mundësis lëmosh. Edhe vjen urdhri i pestë, u amerekum, en të dhkuru Allahe, fe inne methelu dhalike, ke metheli regjulin, kharecje l'aduvu, fi etherihi, siraen, hatta idha eta ala hisnin, hasinin, fe ahrezehu nefsehu, minhum këdhalike el abdu la jahruzu nefsehu min el shëjtan illa bi dhikri la. Ju ka urdru me dhikër, me përmendet e Allahut, e kjo i përnxan si kur ati i cili ik prej armisve, armis shkojnë pas gjumëve të ti, deri sa kjo vjen deri të një kala, deri të një fortifikat e fort, edhe hynë mbrohet aty. E mbrumve të vetëm prej armikut, asë fortifikat e fort, me qëfar do arme, armiku cili është jashtë kalas, nuk kanë se si me e damtu këtë i cili është inguju mirë, i mbyllën dhe i strehum në këtë kala. Ashtu pra, thot edhe robi, nuk mund të mbrohet, të asigurum vetë vetëm prej shejtanit, vetëm se me dhikër duke përmend Allahun. Pra, sigur se kjo që ka mbrohet në kala prej armikut, ashtu edhe besimtari mbrohet me dhikër prej shejtanit. E ndërton një fortifikat, një kala shumë të fort, cire nuk mund të hap, nuk mund të thy, nuk mund të përtoj me hy për në branda shejtani malkuar. Këto ishim 5 urdhra të Jahjas a.s. me cilët është urdhru vet aj, me punu, edhe e ka urdhru Beni Israil. Pastaj, vazhdo në pejgamberi sallallahu a.s. me 5 urdhra tjerë, jashtëm pra, na kemë për parësi, ata kam pas vetëm 5 urdhra, na tash plus edhe 5 tjera ti kemë. Edhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa la amurukum bi khamsi, Allahu amarani bihin." Edhe un po ju urdhoj me 5, me cilat Allahu më ka urdhëruar. E para,
e sem ndëgjushmëri, ndaj udhëhecve, ndaj prizve, cilët janë në rrugë të Allahut, cilët i zbatojnë urdhrat e Allahut, ndaj prindve, ndaj krejt atyre, cilët duhet të ndëgjojmë. Wa ta'a, respektim, ndaj atyre cilët meritojnë respektin tonë, pa tjetër duhet të respektojmë. E treta, wal jihad, me marë pjesë në luftë në rrugën Allahut, që të ngritet fjallë Allahut e të bjerë poshtë, krejt të bimë poshtë gjithë fjallë tjera, krejt ideologi tjera. E katërta, el hijre, hijreti, në qovë se jemë në një vend duke jetu ku nuk mund të zbatojmë fejnë tonë, të jetojmë fejnë tonë, atër duhet aj vend të letë edhe të dilet të shpërngulim në vend, në atë vend ku mund të zbatojmë, lirisht fejnë tonë. Edhe pesta në qka do të ndalim pak më gjersisht, wal gjemaa, gjemati vlazën, bashkimi, vlazrimi, me ndihmu një një tetrin, me desh një një tetrin, dhe vazhdo në pejgamberi sa selam, thot fjallë të mëdhaja vlazën, lidhe me gjematin, fe innehu, me mfaraka, el gjemaa, ka i deshibrin, kad khala'a, ribkate islami min unukihi, illa enjergja. Ai i cili e shpartalon gjematin, ai i cili shpartalon bashkimin, unitetin e muslimanve, sa edhe vetëm një plumb, ka i dishibrin, jo shumë shpartalim, jo shumë përqarje, pak vetëm sa një plumb. Vetëm se ai e ka zgjedhë prej qafës vetë atë lidhsen, e cila lidhse e lidh me islamin. Sigur kafsht, kur t'lidhen, e din a i pronari vet e ka lidh për një vend edhe din e ti është. Në qo se zgjidhe, qka bon, humbët, shkon. Edhe a i cili shpartalon e përqon gjematin, vlazrin e muslimanve, e ka zgjethot pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, atë lidhin e vetë cilë e ka pas me islamin, është dalë. Vë kale e hadun, edhe njeni po e pyjtë, ja Resul Allah, in huve ju salli u jesum, po ajnë qovë se falet edhe agjeron, po adhe në qovë se falet edhe agjeron, qovë se i thejnë bujt në namaz, qovë se qdo dit agjeron, por e shpartalon e përçan gjematin, vlazrin, bashkimin e muslimanve, a i është largu prej islamin, vetëm pak, jo shumë e përçan, vetëm pak. Nuk është kod vlazën, pse pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, gjën e parë që ne kanë ndërtu në Medine, kur ka bo hijret për i mekës në Medine, qka ka qenë? Ndërtimi gjamiz. Pse vlazë ndërtimi gjamiz? Pse me pas një vend ku të bohën muslimant, ku bashkohën muslimant, ku i shkëmbejnë fjallët, mendimet muslimant, ku i përshëndesin një një tetrin, ku në qovë se ka nevoj i ndihmojnë një tetrin, ku i qajnë halet e një tetrin, sepse Allah po na urdhon në namaz, mundem edhe në shtëpi me falë namazin, por jo kem urdhër në gjami me falë namazin, pejga, vlazën. Nuk është kod pejgamberi sa selam duke thënë, men sem ja një da, felem ju utihi, fela salat e leh, illa min udhër, mel udhër ja Resul Allah, el marad u el khauf. Ka thënë pejgamberi sa selam, a i cilë e ndëgjën thirjen, thirje, qka është, e zonë është thirje, haja ale salat, e janë në namaz, haja ale felah, e janë në shpëtim, kjo është thirje, kush e ndëgjën këtë thirje, edhe nuk i përgjigjet, nuk ka namaz. Vlazën qërin me vëmende, kjo e ka falë namazin. Mirë po, e ka ndëgju e zanin, nuk është përgjiz thires, në shpe ka falë, nuk ka donë gjami. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallim, për do taj nuk ka namaz. La salat e lek, illa min udhër, vetëm e arsujen qovë, se ka pas arsujen mos me donë gjami. E kam pyjtë, qëka është arsujen, ja Resul Allah? Ka thonë se mundi ose friga. E pse vlazën, a këtë është kjo? Jo, nuk është për namaz, namazin për falë, shpi për falë. Nuk për thënë këtë urdhër. Nuk për qëtë pas shpini këtë urdhër, për e kry këtë urdhër. Për e fali namazin. Pra, qëka të ku ka gjamia? Gjamia qenë ka me falë namaz edhe plus diqka tjetër. Hala diqka shtes pos namazit. Se thamë namazin për falit, nuk për litë për falë. E qëka është kjo? Vlazria në islam vlazë. Me indihmu një një tetrin. Me desh një tetrin. Me përkra një tjetërin, me mbrojt një tjetërin, edhe në mos prezinsë të ti, si shka ndodhë me Aliu Radiullan, kur ka qenë luftë e Hendekut, kjo edhe se quhet luftë
nuk ka qenë luftë, kështu kuptimin e ngushtë fjalës luftë. Muslimantë e kanë hapë një hendek, edhe kanë pritë, ma shumë ka qenë luftë psikike. Në qovë se dikush mundët me kalu hendekur, me dalë në këtë anë të muslimanve, atëherë me umbrojtë. Edhe një trim prej mushrikve Kurejsh, ka arrit me kalu, me kali, këtë hendek. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dërgu Aliun, edhe Aliu ka është afru atina, është afru atina. Edhe kjo ka pyet, kush je ti? Ka thonë jom Aliu, i biri Ebu Talibit. Këtë dialog, musliman tjerë nuk për ndëgjojnë, kjo është largu prej tyre. Edhe kjo po i thot Aliu, a nuk kam pas do një matë fort me dërgu, a di kush e mune cfar trimi jom, a nuk meritojnë do një trim, ma të madhë me ardhë po ty, një fëmijë kanë dërgu ty, këto me mu me pas dy luftim. Si mbrohet digniteti i muslimanit në jo prezencë. Thot, ti je aso luftari i dopt, sa që nuk meriton do një luftar ma të fortë se unë. Ata të gjithë jënë ma të mirë, ma të fortë se unë. I ngritë ata vetën e ullë, po edhe po shtërson armikun e vetë. Pra në mos prezencë i ka mbrojt moralin e dignitetin e besimtarve. Qka duhet në gjithmonë me pas në vëmendje këtë vlazën. Mos me bo përqarje, me u afru, me edesh një tjetërin. E në këto krejt, ato 5 urdhat parë qka i numrum, krejt në bin edhe në këtë pikë. Me u bashku e para ishte fjale Jahja s.a.s. me i boj badet vetëm Allahut, qka është kuptimi i fjales La ilahe illallah, në këtë fjale të bashkohemi, Allah kërkon në këtë fjale me u bashku, La ilahe illallah, nuk meriton askush adhurim përveç Allahut, sepse dë vetëmin krijus e kem atë, dë vetëmin furnizus e kem atë, dë vetëmin posedus, kontrolus e kem atë, pra vetëm ai meriton adhurim edhe duhet bashkohemi në këtë adhurim. Urdhë i dytë ishte namazi, na urdhron Allahu për mes të dërguarit të i Muhammedit s.a.s. që zbashku të falim namazin. Jo ndaras me falë namazin, jo të përqa me falë namazin. E namazin me qenë si shkas, si trajnim, që edhe në qasht e tjera me u bashku, jo vetëm në namaz. Jo me falë namazin dhe me dalë prej gjamiz. Po jo, ki me najtë, selam, alikum, alikum, selam. Si e vla, a je mirë, a ki ndoni dertë, a ki ndoni gajde. Jo, atër një busjeshe, të besume, li e hike muslim, sadaka. As ki me unë njërësit, as ki me shpenzu të hola, as ki me dhonë mund, as ki me punu, as ki me marë kacina shatin, as ki me ulodh, as mu njërësit. Vetëm një busjeshe, të të pegan sa shkam, busjesha yte, të vlau ytë besimtar, sadak. Vetëm një busjeshe, edhe të shkru sadak. Shfar mëshirë Allah, mirë po, donë me thonë se ti me këtë ja freskon zemën e vlau tonë besimtar, e për këtë shkak e ki meritu një sadak edhe të shkru ty një sadak. Urdhitet ishte agjerimi, edhe agjerimin e bashkon janë për këto iftare. Zbashku e kem krejt ushqimin për para, mirë po asjeni nuk e merë ushqimin për me fut në goj. Gjithë zbashku në sekund do të filloj me hangër. Jo dikush para, dikush mrapa. Gjithë zbashku kem e fillu, bashkarisht. Sahabet vlazën kur nuk kanë hangër iftare vetëm. Abdullah ibn Omeri në qovë, se Abdullah Numan, qovë se s'ka pasë musafir në shtëpi, e ka marë ushqimin e vetë dhe ka dalë në gjami, kush ka cilu në gjami, me ata ka bu iftare. Nuk ka desht me hongër vetëm. Pse? Po do me u vlazru, me u afru, me besimtar. Nuk është puna të një kafshat, të dy kafshat. Po është qështja ma esenciale, bashkimi, afrimi, dihmesa me njën tjetrin, për kraja, kështë qëllimi. Për këtë shkak pra tham edhe Muhammed s.a.s. Puna e parë nuk ka qenë e ti me dinë me zëru kokën e vetë, se ka pas gajre për me pas shtëpi. Jo, gjamia, puna e parë dhe vetë ka marë aktivisht pjesmarin në ndërtimin e gjamiz. Këtu do të bashkohemi gjithë musliman. Edhe urdhë i tjetër që ka ishte sadakaja, edhe kjo i afron zemrat, se një precisive të zeqatit, është se i afron zemrat e zengjinve pasurikve me të varfurit. Pra, në gjdo i badet, thuja se, në shpije në afrim, në bashkim, jo në përqarje, jo në shpartalim. Kuptohet, këj bashkim, duhet me pas një bazament, një besim të shëndosh, jo në qka do me u bashku, jo në qka do me u pajtu. Mirë po, në fjallin, la ilahe illallah, ehlisune vë gjema, thujnë djeta.
pasu se sunetit, cilë bashkohen në sunet. E këto nuk lejohet kurse si përqarja. Ai cili bën përqarja, thot pejgamberi sa selam edhe në erë, po e përsëritim, so fjallë madhështore, fjallë shumë me rëndësi, cilin duhet me kuptu, ai cili bën përqarje sa një plumb, në vllazin islame, në vllazin e muslimanve, e ka zgjedh, ose është largu prej islamit. Vetëm nëse kthehet për zdyti, edhe kur e kam pyet, po ai falet, po ai agjeron, po ai falet, agjeron. Mirë, po nuk e ka kuptu esencën edhe qëllimin as të agjerimit, as të namazit. E në këto momente, vlazen, me shka po du me përfundu, mos me zgjat, du t'i kujtoj me vlezërit tanë, si këto, si vendet tjera, ku ka musliman kudo në botë, cilë agjerojnë, por nuk kanë me shka me qenë iftar, du t'i kujtoj me edhe ata, cilë kalojnë në luft këto ditë, cilë i kalojnë këto ditë në frigë, cilë këto ditë i presim bombat mos bujbim bi kokë, e duhet të bojmë doa për ta, mos të harojmë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, çka edhe ne na shtyn në bashkim, në afrim, men la yuhimmuhu amra al-muslimin, leysa minhum. Kujt nuk e ka dert, kush nuk e ka dert, nuk e ka gajle, nuk e ka breng, gjendjen e muslimanve nuk është prej tyre. Shkon xhami, mi po nuk kujtohesh se vëllezrit tonë vende tjera janë në luftë, janë në skamje, janë në dete, janë në gajle. Pejgamberi sa selam thot, lejse minhum, nuk është prej tyre. Se na jem, thot pejgamberi sa selam, si një ndërtes, si një trup, një gisht i vogël me pas dhimbje, i gjithë trupi, ndina dhimbje. A mund e dikush, gisht i maj vogël i kambës, me i dhimbët edhe me thonë, gisht i ka dhimbje, unë e po flej ratë, a mund e me fjetaj natën, a merë gjumi, jo nuk e merë vazër. Ashtu duhet edhe muslimant, na të qoshin tjetër me pas dert, me pas gajla i musliman, na duhet mos me namar neve gjumi. Si u kërështë ka kandod në kone Osmanlive, tre musliman janë përgjak, janë grushtu në Indonezi, prej holandezve, edhe ata ju kanë anku halifes në Stambol, edin ku është Indonezia, aty gati një dit shkon me ullëtu me aeroplanë. E mërë me mend atëherë, sa ku ka zgjatë, ankesa dherë sa ka arrit e halifja në Stambol, dhe si ka arrit, menere ka pregadit ushtine dhe ka thonë anjerë me bo gati, me shku atje me qy, kush po me ingutës mu muslimant, kush i ka përgjatë muslimant e mi. Kështu duhet me pas breng edhe dert edhe gajle vlazën për vlazëri tonë muslimant. Me i pas edhe në qovë se nuk jem me trupë, në një vend, atër me zemër duhet të jemë në një vend. Në fund, mos me zgjatë tepër, e lusim Allahun, pra, të ne bashkoj zemra tona, të ne bashkoj fjallë tona, të ne bashkoj trupa ton, të gjithë muslimanve cilët kanë derte, gajde, brenga, inshallah ju largon ato derte dhe gajde. Ata musliman cilët kanë borgje, inshallah ju ndihmon me i pagu borgjet e veta. Ata musliman cilët janë të sëmur, inshallah i shëronë. Inshallah i bashkon rrate muslimanve, inshallah i spartalon rrate qafirave, inshallah i udridh tokën nërkom të qafirave, inshallah i shtin luftën, hasedin, mes vete, mes qafirave. Edhe fond e lusim Allahën që të nëjfal gjunat tona, të prëmën tonë, të afërmën tonë, gjithë muslimanve që kanë gjamë, që kanë ndekur. E kulu kauli hadha, estaghfirullahi li, wa lakum, estaghfiruhu, innehu gafurur rahim.